Diskutimet për projekt ligjet për lustracionin mbetën në plan të dytë. Deputetët e opozitës dhe mazhorancës këtë të hënë fokusin e kishin tek zhvillimet e fundit, ku SPA kërkon arrestimin e ish zëvendës kryeministit Arben Ametaj dhe familjarët e deputetit Raman Raja janë në kërkim për dhunën makabre të ushtruar ndaj dy personave. Mjaftoi vetëm një pyetje socialistit Toni Gogu për të ndezur diskutimet dhe akuzat mes deputetëve. Ajo që unë dua të kuptoj është ndryshimi i qëndrimit tuaj sot ose coptimi i qëndrimit tuaj sot në tre qëndrime të ndryshme vjen për shkak se ju tentuat djem të rinj, tërsisht të pastër, shkuat të mblidhnit votat dhe nuk arritët dot që të mblidhnit vota që mbledh një sekretar partije i njohur botërisht dhe një i dyshuar për spiun. Ka koleg vjetër këtu që nuk marrin përsi për të bëjnë dimensione të tillë lloji që janë tipike sikur ti kesh mësuar nga manualet e sigurisë. Fatikisht ke drejt Toni kur thua për një i sekretar partije apo dyshuar për spion të sigurimit shtetit. Po më fal, me çfarë doze morali e thua këtë kur jo më larg se sa di një kolegu yt Raman Raja, marrë vesh dynjaje se çka bërë, votat e cilëve i gëzon ti. Jo më larkë se një orë më parë, një kolegu ytë, Arben Ametaj, ka marrë rrugën për kështat penxeret, ku është morali që të rëgon ti? Edhe pse Demokratia Libea e kërkoj një distancim të socializën nga dyraset e fundit, Gogu mori në mbrojtje kolegun e ti të dorëhequr pak ditë më parë. Sa për zotin Raja, kolegun tonë të nderuar, unë besoj që ka vendosur një standard për të cilin ne të dy si prind, është mirë që ta vëzhgojmë, ta shohim dhe ta respektojmë. Për sa i përket për zotin Ametaj që juve me njëherë kërcyet, ky është një standard i vjetër në Partinë Socialiste. Dhe ju e keni vënë re që ne me ligjin nuk bëjmë shaka. Ne të gjithë strukemi nën ligj të barabartë. Gogu akuzoi kundërshtarët politik se ata nuk bashkëpunojnë me drejtsinë kur thirrën prej saj, por një përgjigje për këtë mori nga Gazmend Bardhi. Ne sigurisht që shkojmë në prokuri, kemi shkuar gjatë gjithë këtyre vite, i nderuar koleg, kemi shkuar si kallëzues. Dhe ato kallëzimet tona po japin këtë efektin që kemi krijuar grup parlamentar të Partisë Socialiste të 313-ta ose në paraburgimin e Durrësit. Duke kanë rregulluar paraburgimin e Durrësit, i keni mbledh gjithë atje. Pas akuzave të opozitës, debatet dëvjuan me tonet e larta dhe detyruan kryetarin e komisionit të ndërpriste përkohësisht mbledhjen.